Do të bëjmë test alkooli. Po. Ke konsumuar alkool? Jo. Uroj të jetë kështu, keni shkelur edhe semaforin këtu. Shiko, me rregull. Dakor. Do. Kur është me të verdhë, Po. dhe ja, për mos frenoja për policinë e paqëson, ish mbas. Zotri, je konstatuar nga dy oficerë policie je futur me semafor të kuq. Do të bëjmë një test alkooli në rast se ju keni konsumuar alkool. Po, është e vajtë. 4-5 sekonde fry. Fry, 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 po. Gjysëm bire se kam pirë. Aq sa thoni ju, jeni brenda norma nga puna e alkoolit, qëndroni në mjet derisa të bëhet procedura për shkeljen e semaforit të kuq. Të them një pyetje. Urdhë. Vetë, Po më thuaj, të lutem. Shikoj me kamerën si të duash. Po. Kur je afër me të verdhë, Po? që nuk frenon dot, thot kaloj pa ndezur e kuqja. Kështu me rregull, kështu e di unë. Dakor, je konstatuar nga dy që je futur totalisht me të kuqe. Ishe verdhë, doli e kuqe dhe kalova. Po pra, doli e kuqe, Po. ke kalove kuri, kaloi e kuqja. Do, dakor. do frenoja në vend aty? nuk- Po po duhet të frenosh, duhet ta marrësh parasysh sepse e ke gjithë hapësirën brenda qytetit je me 40 km në orë që mund të manovrosh çdo gjë si nga këmbësorët, si nga semaforët, në rregull dhe nga alkooli. Dakor. Prandaj është në qyteti që të ecësh me 40 km në orë, që juve i merrni parasysh Nuk të jam gjithë. shpejt, Unë nuk mund ta them nëse je me shpejt ajo se unë se mata me diçka, po duke bërë nga legjislacioni shqiptar me 40 km në orë, ju merrni parasysh semaforin, këmbësorin e të gjitha me radhë. Ja, shikoj dhe kilometrat. Është gabimi juaj Nuk kjo. gënjesh. Po mirë, më vjen keq, nuk kemi asnjë Se unë gjë. policist mbas me, unë e pas. Më vjen keq. Ta them që me gjithë shpejt, a? Qëndroni këtu, nuk do merrni vetëm masë gjobe. Nuk ka asnjë lloj penalizimi, patentën e ke mbrapsht për të vazhduar. Do paraqitim pranë komisariatit të policisë rrugore, aty merr vendimin e gjobës, se sa është gjoba, kaq. A, se, do vete unë pse më do paraqit? Brenda 10 ditëve ju keni një afat kohor, 10 ditë për të shkuar pranë komisariatit të policisë rrugore për t'u paraqitur me fletën jeshile, Çka kam për të marrë Urdhë gjaj. se çfarë duhet paguar, sepse e ke pa vlerë. Po. Dakor. Po, i Kjo është mundësia, zotëri. Ju jeni konstatuar duke shkelur semaforin. Në rast se ju jeni përsëritës, do t'ju pezullohet, do t'ju hiq zbritem pikë nga patenta juaj.